Kristi dhe Dea së fundmi kalojnë shumë kohë bashkë dhe duket qartë se mes tyre ka një lidhje të veçantë. Sa herë që janë bashkë, ka një kimi që nuk mund të mohohet. Dea duket se tërhiqet nga personaliteti dhe sensi i humorit të Kristit, ndërsa Kristi admiron inteligjencën dhe karakterin e fortë të Deas, ndërsa vazhdojnë të kalojnë më shumë kohë së bashku. Miqësia e tyre duket se po forcohet çdo ditë dhe më shumë. Ata flasin për jetën e tyre, ëndrat dhe aspiratat e tyre. Ata qeshin dhe argëtohen, duke shijuar shoqërinë e njëri tjetrit. Kristi shpesh e gjen veten duke menduar për Dean kur nuk janë bashkë. Ajo pyet veten se çfarë po bën, çfarë po mendon dhe nëse ndihet njësoj për të. Ndonjëherë ajo madje imagjinon se si do të ishte të ishe në një marrëdhënie me të. Dea, nga ana tjetër, është më e rezervuar për ndjenjat e tij. Ati i pëlqen të kaloj kohë me Kristin, por nuk është i sigurt nëse dëshiron ta çojë marrëdhënien e tyre në një nivel tjetër. Ai ka frikë se mos lëndohet dhe nuk dëshiron të rrezikojë miqësinë e tyre. Pavarësisht pasigurisë, mes tyre ka një energji të dukshme. Të gjithë në shtëpi mund të ndjejnë atë. Ata shikojnë se si Kristi dhe Dea ndërveprojnë, duke menduar nëse do të ndodhë diçka më shumë mes tyre, se çfarë do të ndodhë mes Kristi dhe Deas do të tregoj vetëm koha. Por tani, ata thjesht po shijojnë shoqërinë e njëri tjetrit dhe lidhjen që ndajnë.